Përshëndetje nga kuzhina Nirit. Sot kam menduar të përgatit për mëngjes për fëmijët, tash pushim fëmijëve veç më janë një këçetën. Përbashkë që na nevojitën për përgatitjen e pallaqinkave janë 3 vezë, 500 gramë miell, mandej 600 ml shumë shteftoft, 200 ml ujë të nxehtë, 2-3 lugë gjelës me vaj, një lugë të mesme me kryp edhe një lugë çajit me sheqer. Tan përbashkët për përgatitjen e pallaqinkave. E morrim bismillah një enë e qesim millin. Mandej e shtojna sheqerin edhe kripen. Mandej e shtojna vezët, 3 vezë. E shtojna ujin e nxehtë, pra prej bakallit që është nxehtë. Mandej e shtojna qumshtin. Edhe 2 ose 3 lukë të gjelës me vaj. Pashti përzina të gjithë përbashkët me tel të dorës. Deri që nuk mbet pra brumi kukër as pak, i përzina me tel të dorës. A kemi përzija dhe brumin me tel të dorës, e shefni një brum shumë i mirë, pas një kukër nga milli pra, të gjitha janë shkri, që i kemi përzi shumë mirë. Në unën tjetër e mojmë tash një tigan, quajna shpretin, pak gjolp, edhe e lojna me unë zej pra tigonit. Se që është nëzhej edhe tigonit, ta shë morëm e qesim edhe brumin me tigan, kur bojna edhe pjekjen e pallaqinkave një nga një. Pas e kemi pjek, ta shë qesim në një pjek. Edhe me nxjesit tek ne është gati, pallaqinka shumë qeshme, i kemi palos kështu 2 herë, edhe në mes gjithmonë që shkon qefës mija me Nutella, banane, me qka dani, pra javlen t'i provoni për një mëngjes të shpejt edhe të shishëm. Neve na bëfshin mirë e juve po ashtu nëse i provoni, faleminderit për përkrohen që ma bëni, komentet e bukura deri në recetën e radhës, ka kuzhina Nirit i thëmë, miru po fshimë.